Artiplast ju ofron mundësinë të kompletoni të arredoni shtëpinë apo lokalin tuaj duke gërshetuar plastikën, aluminin dhe drurin. Artiplast në mjeshtëri të rrallë dhe profesionalizëm prodhon dhe monton dyer, dritare, plastike, alumini, por edhe druri. Prodhimet tona nga profilet e plastikës së markave të mirënjohura gjermane, Salamander dhe Trokal janë një risi, duke vazhduar nga 60 mm deri në 92 mm, xhamat 24 mm deri në 36 mm, me 5 deri në 6 dhoma termoizoluese, 2 ose 3 xhama dhe mbushje me gaz argon, e bëjnë më komfort ambientin tuaj. Artiplast prodhon dhe monton grila, rrjeta, si edhe parmak me standarde dhe garanci. Ju mund të zgjidhni dimensionin, ngjyrën dhe materialin, ndërsa ne prodhojmë më të mirën për ju, sipas dëshirës, në plastik, alumin dhe dru. Artiplast mendon edhe për mobilimin me shije të shtëpisë tuaj, prodhon dhe monton kundra bufe, minibare, kuzhina, dhoma gjumi, me lëndë të parë cilësore dhe modele bashkëkohore. Artiplast, bukuria dhe eleganca e ambientit tuaj. Ju keni ide, ne i realizojmë ato. Artiplast, adresa Mamurras, pranë shkollës Migjeni.